Zonja ekonomi, sigurisht që ne shohim se çfarë ndodh edhe në politikë, edhe në ekonomi, edhe në reagim qytetar, protestat thirrur nga politika, nga Zoti Berisha në protestën e 7 Korrikut, protest që është fokusuar në disa drejtime, por që kërkohet deri diku llogaridhënie e qeverisë. Si i shihni ju këto reagime qytetare apo politike qofshin ata? Tani, që ky reagimi i partisë në opozitë në 7 Korrik, që të udhëhequr nga një non grata, mua më duket pak që duhet kesh një sens tjetër politik njëre. Para nuk mund të udhëhequr një non grata një protest. E dyta, që njerëzit të kanë situatat vështira, është ndarë nga kjo pjesa e politikës, duhet të ndarë nga pjesa e politikës, sepse kërkon nga ana tjetër, si kurse ne, deputetët e Partisë Socialiste, jemi vazhdimisht në territor që takojmë njerëz që kanë vështirësi për cilët drejtohesh drejt një agjencie publike që sot i zgjidhet një problem, shikohet se sa i takon. Por kjo vështirësi ekonomike që po kalon globi, nuk është që është Shqipëria më vete. Vështirësia ekonomike është një vështirësi që kanë gjitha vendet, e kanë vendet shumë të zhvilluara, ju keni parë Gjermaninë, ju po shikoni Italinë, çfarë po ndodh me ujin, që kemi kryefjalën e këtyre ditëve, ju e shikoni se si është gjendja në Francë, ju e shikoni se si është gjendja në përgjithësi, edhe po të shkojmë në Australi, si e kemi gjendjen sot. Dhe natyrisht çështjet ekonomike janë çështje që prekin familjet, dhe është normale që ti të bësh një proces për çështje ekonomike. Por kur ngatrohet me çështjet politike, që ai ka nevojë të marrë fuqinë drejtuese të opozitës, kjo mua nuk më duket as pak e drejtë, është një betejë që ndoshta ka sens politik në e ka shumë personale këtë sens, nuk e qartë. Nuk i qartësuam mirë opinionin publik në lidhje me ato që ju keni deklaruar për rritjen ekonomike të Shqipërisë krahasuar me vendet e BE-s, është një rritje që paktën ta sqarojmë ndonjëherë për publikun, që i referohet vendeve të BE-s mesatare. Ato janë shifra që janë të publikuara nga Eurostati dhe Shqipëria dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian e kanë të detyruar, si kurse ju thash, si mas metodologjive të regulorëve të Bashkimit Evropian, të nëzirin shifrat e prodhimit të brendshëm bruto. Tregusit tanë janë ato 5.97, tregusit e BE-s janë 5.6. Ky është një krahas tregusi mesatar i vendeve të BE-s. Pra ka vende që kanë mbi 8, mbi 10, po mund të kenë edhe 2. Ky është qartësimi. Dhe për shembull, ky është qartësimi i rëndësishëm se po shikoni atje, edhe Suedia nuk është një vend që ka rritje të madhe. Suedia ka 3.7, Finlanda 3.9, Gjermania 4, Luksemburg 4.1. Do flasim për mesataren e vendit 27. Portugalia 11.1, Irlanda 11, Slovenia është mesataria e vendit Bashkimit Evropian dhe ky është një shifër që e ka publikuar Eurostati. Natyrisht që vendet shikojnë se sa diferencë kanë midis mesatarës dhe midis njëri tjetrit. Dhe kjo është padyshim një gjë që se kur ke informacion si ky, si mund ta përdorësh? Mund ta përdorësh duke parë që çfarë politikash kanë përdorur këto vende që kanë rritje të madhe, ku kanë ndryrë, në këtë sektor kanë ndryrë. Prandaj janë të rëndësishme të krahasohen. Zonja ekonomi, dhe ky është rëndësishme të kuptosh që ndërhyrjet që ka bërë qeveria në ekonomi kanë qenë ndërhyrje që kanë prodhuar fakte, kanë dhënë efekt. E qartë. Një pyetje prapë për ekonominë, se nuk mund t'ju lë pa ju ngacmuar pak për këtë çështje. Ditët e fundit është debatuar shumë për paketën ose për ndryshimet në ligjin për amnistinë fiskale. Pse gjithë ky debat publik për këtë paketë dhe këtë propozim të qeverisë, po kundërshtohet fort edhe nga opozita, por edhe në reagimet e ekonomistëve apo dhe ekspertëve, nuk është se është mirë pritur, qoftë edhe nga Bashkimi Evropian. Tani, ky është një ligj i vjetër në kuptimin që është rikthyer, qeveria ndoqi një model që ishte modeli i konsultimit publik. Dhe modeli i konsultimit publik ishte Këshillimi Kombëtar, ku kjo ishte një nga çështjet që u hodh për pyetjet e Këshillimit Kombëtar. Që kshu ma mori përgjigjen pozitive për Këshillimin Kombëtar, siç mori përgjigje edhe negative sa gjëra që dolën nga Këshillimi. Është një projekt ligj i cili u hartua, u diskutua me ekspertët e shqiptar, pa dyshim fillimisht, pa pastaj edhe me ekspertët që vinë nga fusha e financave dhe nga fusha e drejtësisë për ta parë këtë gjë. Është akoma në konsultim, po merr diskutime edhe me partnerët, si thashë më parë. Sa pikpyetje BE-ja për këtë? Është mënyra se si do shkojmë ne drejt amnistisë, okay. Si e shikojmë ne që do shkojmë drejt amnistisë dhe çfarë instrumentash duhet kemi për ta vendosur këtë gjë. Është shumë e rëndësishme, po mos haroni që ndërkohë që ne punonim për ligjin e amnistisë, që ishte një projekt ligj, Shqipëria kaloi edhe disa gjëra të tjera të rëndësishme, siç ishte për shembull krijimi i regjistrit të pronarëve përfitues,
apo marveshja me disa autoritete të tjera që janë më shumë se sa 80 në bot për shkëmbyer të dhëna financiare të bizneseve, transaksionet, për të kuptuar burimin e parave, që kështu Shqipëria po bën atë gjë që është e rëndësishme që të ketë instrumenta për të kontrolluar gjithë hapësirat që mund të jenë gri në këtë pjesën e... Pra, që të qartësojmë, draft ligji për amnistin po nuk është final, është në proces diskutimi, diskutohet edhe me ekspertizën ndërkombëtare, shoqëtarë të Bashkimit Evropian, që të qartësohet edhe ky. Kjo çështje për publikun. Dhe pyetja e fundit për ekonominë, se do t'ju pyes pak edhe për faktin që jeni deputete në qarkun e Durrësit. Keni marrë pjesë para disa ditësh në një aktivitet ku është folur për ekonominë blu dhe të gjelbër. Çfarë është ekonomia blu dhe e gjelbër dhe çfarë sinonat të rrjedhë? Konfindustria italiane, që është një organizatë bashkimi i bizneseve që punojnë në fushën e industrisë në Itali, ka hapur dhe një degë në Shqipëri dhe unë më aty mora pjesë në kuadrin e Ministrisë së Shëtetit për shërbimet, dhe ajo ka të bëjë me ekonominë blu dhe gjelbër që janë kryefjala sot e Bashkimit Evropian, që lidhen me disa gjëra siç është transporti, dhe përdorimi i transportit elektrik, siç është ekonomia blu që ka të bëjë me përdorimin më të mirë të ujit, dhe të akuakulturës dhe të turizmit bregëtar. Dhe gjëja tjetër e rëndësishme në gjithë këtë pjesë si duhet të gjejmë burime energjie të rinovueshme. Ndërkohë që detyra që kisha unë ishte për të folur lidhur me shërbimet që ofrojmë neve dhe çfarë mundësi e ka, sidomos në këtë planin e ngjarjeve që kanë të bëjnë me kompani të vogla që regjistrohen të qendra e biznesit dhe operojnë në këto fusha që është peshkimi, turizmi kulturor dhe turizmi ujor dhe çfarë vlerësirash ato kanë në kushtet e shërbimit. Na, kjo është një temë që është shumë e hapur dhe në fakt Shqipëria në këto projekt që Konfindustria drejton ka vite, unë kisha për të pjesën e shërbimeve, edhe Shqipëria ka vite që punon me Konfindustrian edhe është një projekt të Interregu që Shqipëria, Malizi dhe rajoni i Puljes, ka ndodhur gjëra të rëndësishme, sepse janë mundësuar gjëra shumë, sidomos për sa i takon shkëmbimeve që kanë pasur biznesit e vogla të akuakulturës dhe të turizmit ujor. Okej, unë falenderoj për këto pyetje që lidhen direkt me ekonominë dhe me ato që shqiptarët duan të dinë, por nuk janë dhe pak të rëndësishme çështjet që do ju ngrohë tani etutje. Ju jeni deputete e Durrësit, zonja ekonomi, dhe sa herë që flasim për Durrësin, të pak të në vitet e fundit, kryefjale gjitha diskutimeve publike, është porti i Durrësit, projekti për ndërtimin e portit Durrësit. Kjo çështje është ngritur edhe në një diskutim mes dy qeverive, mes qeverisë së Shqipërisë dhe të Kosovës, por opozita e pretendon këtë projekt si një nga aferat më të mëdha korruptive të kësaj qeverie. Çfarë po ndodh aktualisht me projektin e Durrësit, e ndërtimit të portit të Durrësit? Tani, Durrësi ka një plan shumë të madh transformimi. E para qyteti njëherë ka zonën arkeologjike, që me thënë të vërtetën zona arkeologjike ka hyrë te projektet EU for Culture, ju e mbase keni ndjekur para pak kohë nga pjesa e fondit EU for Culture dhe me kontributin e dy qeverive tjera për sa i takon investimeve, që është qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ajo e Suedisë, u ringrit ajo që u quhet kulla C e gjithë pjesës së vjetër të Durrësit, sepse Durrësi i vjetër është një nga projektet që kërkon ta risjell, ta rivitalizoj gjithë zonën, duke e sjell atë në identitet. Dhe pjesa e qytetit të vjetër krijon një mundësi që Marina, që është një projekt i arshëm i ndërtimit, të vijë dhe të japi Durrësit atë transformimin që ne gjithë besoj e mirëpresim, e përdorim me kënaqësi që ka pasur Vlora. Vlora dhe Lungomare dhe gjithë qendrat dhe gjithë gjërat e tjera për qirak Vlorës i kanë dhënë Vlorës si një qytet turistik një dimension komplet tjetër. Ne kemi sheshen e pavarësisë, kemi pjesën e vjetër, kemi muzeun hebraik që tregojmë gjëra të ndryshme në Vlorë dhe e shijojmë natyrisht atë bukurinë e natyrës edhe nga pikpamja e infrastrukturës. Edhe në Durrës logjika është e tillë që po bëhemi gati për të ndërtuar gjëra që Durrësi të kthehet në atraksion vërtet turistik, sepse gjiri Durrësit është i bukur dhe Durrësi është një qytet antik që ka çaj tregon dhe turistëve. Tani që ndodhin gjithë këto gjëra duhet që porti i Durrësit të spostohet në një vend tjetër, të kemi mundësi ku të kemi... Pra, të zhvillohet Durrësi
duke shpostuar portin. Të ri porti, pa. Që ekzekutesh një port marina, mm-hmm. i cili do përdori këtë aset që ka Durrësi, pjesën e vjetër të Durrësit, dhe pjesa tregtare të shkojnë në një vend tjetër që është Porto Romano. Se flitet për aferë korruptive për këtë projekt? Unë nuk e gjej dot, do më thënë duhet ta spjegojnë dhe ta tregojnë ato... Që mendojnë që është një aferë korruptive, kjo është një aferë zhvillimi, dhe ndërkohë, ato që dhe projekti i zhvillimit të Durrësit nuk është një projekt që i shërben vetëm Shqipërisë, i shërben edhe më shumë territorit ballkanik. Nuk i shërben vetëm Shqipërisë, dhe ju, siç e thatë, edhe në mbledhjen e dy qeverive, kompania që ka hartuar projektin bëri një demonstrim projektit dhe tregoi për gjithë kërkimet që kishte bërë ose të themi zhvillimet e fizibilitetit që kishte menduar ajo për gjithë lëvizjen që do psonte dhe ndërtimi i moleve dhe i porteve treja, ku do ankoroheshin anije tregtare. Tani ky është një projekt që i takon dy qeverive dhe dy qeverit janë angazhuar edhe financiarisht për këtë projekt, secili mban pjesën e vet, ka marrë veshje të nënshkruara për këtë gjë, dhe unë besoj që kur do filloj të zbatohet ose të filloj implementimi i projektit? Së shpejti po bëhen gjërat gati, do marri kohën e vetë, se këto janë projekte, janë vepra madhore, që edhe se kur të duham të bëhen shpejt, vepra ka kohën e vetë objektive, nuk mund të ndodhi dot më shpejt se kaq, por kjo është ideja e zhvillimit të qytetit të Durrësit. Dhe natyrisht Durrësi jeton çdo ditë edhe me probleme të tjera të vogla, po kjo është plani i vet i madh i zhvillimit që qytetarët e Durrësit. Me thënë të vërtetën, ajo që kuptoj unë duke qenë Durrës është që e pëlqejnë këtë gjë që po ndodh në Durrës, se jep Durrësit një frymë të re. A keni bërë një anketim ose një studim të reagimit ose të pritshmërive të qytetarëve, të banorëve të Durrësit nëse e mirëpresin këtë projekt? Është bër edhe kjo, edhe përqindja e pozitivitetit ka qenë e lartë në Durrës për këtë gjë. Sikur se edhe ka spjeguar vazhdimisht kryetaria e bashkisë Durrësit, lidur me gjithë procesin që po kalon edhe rikonfigurimi i rrugës kryesore Durrësit. Mm-hmm. Që këshu, këto gjërat ka ndodhur. Po në Durrës ne jemi dëshmitar që kur është marrë përsipër një projekt i madh, ka ndodhur. Për shembull kolektorin në pjesën e plazhit, ishte një projekt i madh me pagesën që me kredin që erdhi nga Banka Botërore. Sot në fakt gjithë atë pjesën e Durrësit plazhit vjetër Durrësit, ne kemi të pastër, fal kolektorit që filloi punë mbasi u ndërtua. Dhe sot për atë plazh po mendohet të ndërhyhet dhe të bëhet edhe më i argëtueshëm, të themi, për gjithë banorët. Zonja Ekonomi, ju keni edhe mandatin e deputetës dhe që sigurisht në fushat keni qenë përballë qytetarëve dhe me qytetarët e qarkut të Durrësit, pra Durrësi, Kruja, Fushkruja, zona që mbulon në qarku i Durrësit, dhe sigurisht problematikat të ose të kërkesat e qytetarëve janë të shumta dhe premtimet që bëhen fushat janë të shumta në fakt. Ku jeni në raport me premtimet që ju keni bërë për banorët e këtij qarku dhe cila është ajo vështirësia më e madhe për të shkuar tek ose për t'i përmbushur, për t'i mbajtur atë që ju keni thënë. Janë dy gjëra të rëndësishme në gjithë të zonës. Pjesa më e rëndësishme është rindërtimi. Mm-hmm. Në fakt, rindërtimi, sepse procesi i rindërtimit për të thirrjes së vërtetës në Shqipëri ka ecur shumë shpejt, në krahasim me disa zona tjera të rajonit evropian ku ka ndodhur tërmete. Dhe këtë nuk e themi ne, e thon ato që vlerësojnë sepse japin paketat e ndihmës. Kemi patur edhe një ndihmë goxha të lartë edhe nga Bashkimi Evropian. Do të thënë, paketat kanë ecur shpejt dhe gjithë instrumentat që ne vëmë në zbatim për rindërtimin u ndoqën me shumë skrupulozitet nga zëvendës kryeministri dhe gjërat kanë shkuar drejt. Që kështu në Durrës rindërtimi ka qenë kryefjala dhe në fakt shumë familje kanë marrë shtëpitë, shumë familje kanë bërë rindërtim të brendshëm, se kanë qenë DS1 ose DS2 dhe shumë të tjera janë në rregullim të pallateve. Ky është një proces që Këshilli Bashkiak i Durrësit vazhdimisht krijon merr vendime për këtë gjë, siç e bën dhe Kruja, padyshim. Mm-hmm. Një gjë tjetër e rëndësishme është që në këtë zonë lejet e ndërtimit lidhur me shërbimet pësuan një një lehtësim kur banorët merrin leje ndërtimi për të rindërtuar shtëpinë mm-hmm. që kishin vetë. Dhe ky ishte një proces që ndihmoi shumë, dha shumë shpejtësi procesit, sikurse edhe ka shumë kompani që po ndërtojnë atë të vogla ose të themi të vogla, jo mikro, po të vogla vetë mesme, që po ndërtojnë, që po punojnë për të bërë ndërtimin. Kjo ishte e para. E dyta e rëndësishme ishte
komunikimi i vazhdueshëm me tur operatorët, sepse tur operatorët janë një biznes i rëndësishëm për këtë qytet. Kjo është e rëndësishme si pyetje në fakt, edhe në raport ose në koordinim me bashkinë e Durrësit dhe me bashkinë e Krujës, sepse ka turizëm dhe në Kruj. Çfarë po bëhet për të zhvilluar operatorët e turizmit, sidomos në këtë periudhë? Tur operatorët janë shumë të rëndësishëm në për Durrësin dhe për Krujën, sidomos për Durrësin, sepse në Durrës janë të instaluara dhe të vendosura shumë hotele, kanë shumë paketa, natyrisht që lufta në Ukrainë, pandemia godasin në mënyrë të vazhdueshme këtë lloj sektori. Por ajo që ka ndodhur është që vazhdimisht takimet, qoftë dhe me Ministrin e Kulturës, qoftë dhe me Bashkinë e Durrësit, kanë qenë për të kuptuar nevojën që kanë tur operatorët për ndërhyrje lokale. Edhe për linjën se si do lëvizin, kë linjë mund t'i japi, t'i ofrojë atyre bashkia për të lëvizur më lehtë të gjitha mjetet që ato përdorin në këtë periudhë, apo edhe për orarin e grumbullimit të mbeturinave, apo edhe për furnizimin me energji elektrike. Për gjithçka që nevojitet zonës turistike. Që kështu kjo është një gjë e vazhdueshme. Po përveç kësaj, në Bashkinë e Durrësit ndodhin edhe takime të vazhdueshme me bashki të tjera që nuk janë si motrat sepse nuk kanë marrëveshje bilaterale, bashki të tjera nga vende të ndryshme të Evropës që kërkojnë të lidhen me Durrësin për të sjellë më shumë turist. Në raport me këtë ose në raport me rritjen ose jo të numrit të turistëve krahasuar me një vit më parë, si paraqitet? Më lart. Është shumë më lartë se sa një vit më përpara numri i turistëve që vinë në Durrës, në fakt në Shqipëri kanë hyrë më shumë. Ajo që vihet re është që duhet një bashkëpunim më i mirë edhe me Bankën Qendrore për të kuptuar rritja e çmimeve, ka ndikuar te kjo situatë? Shpenzimet, domethënë derisa shfitur numri i atyre që janë turistë, bie që rritja e çmimeve nuk ka ndikuar për të sjellë. Po nuk e dim sa ka ndërkuar për të qëndruar, për t'i mbatur net qëndrimin. Dhe prandaj po ju thosha që në këtë moment është shumë e rëndësishme një bashkëpunim me Bankën Qendrore për kuptuar nga bilanci i pagesave pikërisht koston ose ato që harxhon një turist kur vjen në Shqipëri për net qëndrimin me vitet e shkuara. Kjo është gjë që duhet të ndodhë tani. Dhe pyetja ime e fundit është tërësisht politike, por që sigurisht ju jeni ministër, por keni edhe post politik. Patjetër. Zonja ekonomi, është kryer procesi zgjedhjes së kryetarëve të degëve të Partisë Socialiste, është një proces që është përmbyllur, është konsideruar me sukses nga ana e drejtuesve të kësaj force politike. A është kjo nxemja e fundit përpara zgjedhjeve të ardhshme lokale? Qëllimi, domethënë, kur mbaron një fushat politike, kur mbaron një palë zgjedhje, ka një moment kështu që ti thua, iku dhe kjo detyra, më duhet pak relax. Po në fakt në këtë moment nuk ke kohë për të bërë relax, sepse po vinë zgjedhjet e tjera dhe që të dhe partitë politike janë mekanizma shumë të mbenjë që duan vjen në lëvizje nëpërmjet shumë ingranazheve. Ingranazhi më i rëndësishëm natyrisht është kryetari i Partisë Socialiste të Bashkisë, i cili duhet motivoj të gjithë ata që janë djegësit e partisë aty për të çuar energji pozitive në votues. Edhe kjo pa dyshim që është përgatitja për fushatën e ardhshme zgjedhore, dhe është përgatitje me një qëllim tjetër që neve duhet të energjizojmë gjithë energjitë që janë të fshehura diku për t'i marrë dhe për t'i përdorë në të mirë Partisë Socialiste. Pati shumë bashki që patën shumë kandidat, sepse ka njerëz me dy bashkëkryetar kam dëgjuar se ka bashkëkryetarët është çështje që do t'ju them çik më vonë, se ka është edhe deri diku risi, po jo dhaj shumë. Po fakti që aplikuan, sa ti aplikoje vetë, nuk është se të zgjidhet partia. Ti plotësoje një aplikim, e vendose prapë në një sistem digjital dhe e çoje për të qenë një kandidaturë që konkuroje në një garë të hapur me platformën tënde për këtë pozicion. Dhe natyrisht ishte komisioni që vlerësonte dhe pastaj mbijet kryesia e partisë për të vendosur. Dhe kishte plot njerëz që aplikuan vetë sepse mendonin që ato kanë çfarë të japin Partisë Socialiste, kanë ide, dinë si t'ja bëjnë punën. Në disa bashki ndruan, në disa bashki që ndruan të njëjtët. Tani lidhur me kohë drejtuesit. Ne në Partinë Socialiste para pak vitesh kemi marrë një vendim që do kemi kohë drejtues të organizatave socialiste, një burrë dhe një grua. Do mos ta kemi kryetarin e partisë. Kohë drejtim. Ndërkohë që po që është i hapur për të ndarë ide, është i hapur për të ndarë ide. Ndërkohë që dhe këtu erdhen si ide që mund të ketë nevojë që në disa bashki të ketë kohë drejtues, të ketë zonja, ose të ketë zotrinjë, se mund të jetë një zonja që e drejton,
që të sinergjizohen më mirë. Në bashkit më të mëdha, apo në bashkit me më shumë problematika? Si është bërë kjo kriter? Do me thënë, është pak i përzier. Ati ku komisioni vuri re që ka një mundësi për të energjizuar më mirë, vuri bashkëdrejtues. Zonja ekonomit, falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Falem për gjithçka që duhet të flisnim bashkë. Faleminderit. Ndërkohë ne do të shihemi në një intervistë pas reklamave.